Jemi rikthyer sërish në studio, do të vijojmë bisedën me të ftuarin Erjon Demiri. Jemi duke folur pikërisht për rrjedhjen e të dhënave të shqiptarëve. Zoti Demiri, në fakt ju thatë që nuk e dim ende, nuk kemi një përgjigje se deri në ç'nivel janë prekur të dhënat e shqiptarëve. Her pas here ata zgjedhin ti publikojnë disa të dhëna. Ne përpiqemi të kuptojmë nëpërmjet mesazheve që ato përcjellin se duan të thonë deri ku, deri në ç'nivel i kanë ato të dhënat tona. Pra është një situatë shumë e paqartë. Tani pyetja është, her pas here na kujtojnë që ja i kemi të dhënat tuaja dhe i publikojnë ato. Një mesazh është edhe kësaj radhe. Çfarë po përpiqen ato të na thonë, të na tregojnë neve? Është e para një herë që duhet ta kemi të qartë diçka e cila nganjëherë dhe nuk kuptohet mirë, është fakti që vërtet kemi sulme kibernetike në gjithë botën dhe ndodhin pra në gjithë botën. Po kjo që ka ndodhur në Shqipëri dhe që po ndodh, nuk ka ndodhur asnjëherë si vend botës. Pra ne u bëm gati një 3 vjet të mira një herë dhe plus si po ti besojmë atyre raporteve që janë publikuar, kishim qenë në sulm disa vite të tjera të mira më parë derisa e morëm vesh. Kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë në botë. Dhe sidomos pra një grupim të cilin ne e quajmë iranian sepse ashtu është quajtur dhe nga raportet e atyre të cilët kanë bërë analizimin, vazhdon dhe publikon, është e qartë që e ka një agent, ka një agent të qartë politike, pra nuk është se kemi të bëjmë të thjesht me një grupim i cili thjesht ka rënë në dorë të disa të dhënave, ose ka gjetur një hapësirë, ka marrë këto të dhëna dhe tani i publikon si pas qefit në raste festash ose gjëra të tilla. Jo, zakonisht shoqërohen me mesazhe, mesazhe të cilat gjatë gjithë kohës kanë qenë tërsisht, saktësisht kundra grupimit MEK pra që ne kemi në Manës të Durrësit. Pra, dhe kjo është dhe një nga pikat kryesore që merret si fakt që është një pjesë e një sektori i ministrisë iraniane, të Iranit pra, i cili ka bërë këto sulme. Ata vetë nuk e kanë pranuar në këtë formë dhe gjatë gjithë kohës ata kanë ofruar dhe ndihmë kur ishte pjesa që ne ishim tamam në sistemi të kishim të në tokë pra të rënë. Megjithatë, ky grupimi në këto kanalet e veta që ka zgjedhur vazhdimisht jep mesazhe të tilla se kur i nxjerr ai këto është një çik më e gjerë si koncept sepse ti shikon që këto dalin ose më saktë këto mesazhet lëshohen në momente të caktuara, lëshohen në ditë të caktuara, shpeshherë lëshoheshin vetëm ose sunet bëheshin siç normalisht bëhen në ditët të cilat dihet që kemi një rënje të stafit, zakonisht në fundjava, pra zakonisht ditën e premte, mbas dite, kur bie dhe vigjilenca dhe kemi zvoglim të stafit në institucione, kam filluar tani dhe këto mesazhe publikojnë zakonisht në ditë pushimi, ose në ditë kur njerëzit e kanë mendjen diku tjetër dhe merë dhe kërkohë që të rriqet vëmendja, siç ndodhi kësaj here që u publikua ditën e diel mbas dite. Pra, se çfarë duan të thonë ata, faktikisht është diçka e cila me thënë të drejtën, sepse ka ndryshuar dhe shpeshherë mënyra se si shprehen, por një gjë mbetet e emëruesi për bashkët, ne jemi kundër grupimit MEK, thonë ata, dhe ju duhet që t'i largoni ata. Kjo pra është, është arsyeja kryesore për sa që ata shprehin. Që ata shprehin. Kjo është ajo që ata shprehin që ai grupim shpreh. Se nga janë vërtet, se çfarë bën vërtet, sepse ti shikon që zakonisht kanë të bëjnë dhe me këto mesazhe që lëshohen, kanë të bëjnë dhe me situatën gjeopolitike, pra nuk janë thjesht mesazhe që targetojnë thjesht një grupim caktuar. Këtu pastaj të paktën mendojmë që kemi të bëjmë me shumë lojtar pra këtu në këtë pjesë, jo vetëm një e qartë. Në fakt gjatë këtyre ditëve ka pasur probleme edhe me Elbanian. Janë të lidhura me publikimin e të dhënave apo janë thjesht unë nuk do t'i lidhja, megjithse duhet kemi parasysh diçka që duhet që ne të presim ose më saktë duhet që institucionet të shprehen. Ekziston dhe ana tjetër e medaljes, pra që shpeshherë pra dhe në media sociale ka shumë persona të cilët ose teknik të fushës një ose fushës që kërkojnë vazhdimisht që institucionet shprehen, gjë e cila ka një farë të drejtë, pra sepse ti tek institucioni duhet besosh dhe është institucioni që duhet shprehet, por nga krau tjetër institucioni nuk mund të merret me çdo publikim që mund të bëjë çdo grupim që e quan veten hacker kështu me radhë dhe të marrë dhe të shprehet për çdo gjë. Kështu që kemi dy anë medaljes tu, për këtë rastin ton nuk është shprehur asnjë nga institucionet, pra për këtë që po flasim për ditën e diel, duhet të presim që ata të bëjnë sepse është tjetër gjë ajo që ne shikojmë në web, dhe është tjetër gjë puna institucionale, pra që duhet bërë për kontrollimin e gjitha sistemeve, a kemi pasur apo jo ndonjë prekje dënash.
Pra në këtë moment nuk ka asnjë arsye që unë ta lidh pra ato vonesa që mund ndoshta mund të kenë qenë tek e Albania me këtë publikim. Është qartë. Në fakt është një periudhë e gjatë, e tham, por çfarë ka ndryshuar gjatë kësaj kohe në kuptimin e masave që janë marrë për të përmirësuar sigurinë e këtyre sistemeve dhe a investohet aq sa duhet? Kjo është një pyetje që e cila bëhet gjithmonë. Sepse duke pasur parasysh pastaj edhe faktin që një pjesë e mirë e personave nuk e njohin këtë fushë. Patjetër, sepse është diçka. Na ndodhi një e keqe e madhe, po tani çfarë masash merren për ta? E qartë, çfarë po bëjmë? Është për të thënë që në këto 3 vite gjërat kanë ndryshuar dhe nga vetë fakti që i është dhënë shumë më tepër rëndësi. Dikur dhe sigurisht rasti kësaj intervistës që ne po bëjmë bashkë, ishte shumë e rrallë, rasti kur dikush merr dhe interesoi për të dhënat, se ku ishin të dhënat dhe çfarë bëhej me sigurinë kibernetike në përgjithësi. Pse? Sepse nuk njihet në përgjithësi pra si fushë. Dhe gjërat kanë ndryshuar, është rritur goxha sensibilizimi. Pra ne tani fillojmë dhe kemi kuptuar dhe vetë personat që punojnë nëpër institucione, përveç se ato kanë rregullore dhe protokollet e veta, por përsëri të gjithë jemi bërë më të kujdesshëm, pra më të vetëdijshëm. Në këtë pikë mendoj që është bërë goxha dhe shikojmë kudo deri në universitete kemi degë të cilët merren specifikisht me përgatitjen e personave që do të jenë persona të cilët do të punojnë në të ardhmen pra në këtë fushë. Për sa i përket investimeve, investimet unë nuk jam ekspert ekonomie që të them nëse janë bërë investime aq sa duhet apo jo. Megjithatë investimet janë rritur shumë, ne kemi pasur një institucion të cili tani i ka ndruar dhe emrin këto kohë të fundit, që quhej Access, tani i kanë quajtur AKSK, Autoriteti Kombëtar i Sigurisë Kibernetike, pra ka ndruar emrin, por është shtuar shumë si staf dhe aty ka goxha persona të cilët unë i njoh personalisht, pra sepse kemi pasur koleg pune që kemi punuar në vende të ndryshme dhe kemi përgatitje të vazhdueshme. Dhe brenda aty, me çfarë unë shikoj pra me çfarë ata shprehen dhe ata vetë duke bërë përgatitje të ndryshme që tek shkollat, institucionet e kështu me radhë. Pra në këtë mënyrë duket sikur gjërat janë duke u bërë. Se si matet pasaj rezultati, sepse në fund të gjithë shkajet, ti do shikosh dhe do bësh një rezultat. E vërteta është që ne në fund të 2023-shit kishim një sulm goxha të madh ndaj një kompanie telekomunikacioni. Pa. Do të kemi parasysh një herë që është tjetër gjë sulmi dhe është tjetër gjë rënja pre sulmit. Pra, sulme kemi vazhdimisht dhe në hapsirën kibernetike sulmet janë të përditshme, mund të jenë sulme shumë të mëdha, të cilat ne nuk i vëmë re fare, ne që jemi jashtë. Dhe të mos e dim që ka ndodhur. Problemi është që deri ku kanë shkuar ata. Ashtu, se deri ku kanë shkuar dhe çfarë kanë arritur që të bëjnë. Ky sulmi që ishte ndaj kësaj kompanie, ishte një sulm goxha i madh, ne patëm një ndërprerje, që ose mbani më në diku nga, mos gaboj, krishtlindjet e 2023, pra 25-26, ajo ka qenë si datë paka shumë. Dhe më pas, kishim dhe fatkesisht në një institucion shtetëror, i cili merret pra me statistikat e dhënave. Po, instati. Patëm një vumre, një ngadalësim goxha të madh dhe pikërisht në këtë rast u shoqërua nga i njëjti grupim, nga ky grupimi pra që ne në thonjza, po e themi iranian sepse ka shumë zëra dhe në këtë fushë të cilët thonë jo nuk janë iranian e kështu me radhë. Por nga ky grupim patëm pastaj dhe publikime që shikoi se ne i kemi marrë të gjitha ato dhënat dhe përveç se i kemi marrë dhe kemi shkaktruar dhënat e kështu me radhë. Institucionet janë shprehur që jo, ne nuk kemi asnjë lloj humbje të tillë, ne na takon të besojmë institucionet, ne nuk duhet asnjëherë të marrim, duhet të besojmë se çfarë thuhet, por ndërkohë vëmë re një vonesë të publikimit të dënave nga instanca, sidomos për censin. Ishte thënë që do të publikoheshin në qershor, me një orientime akoma nuk kemi një publikim në fund të qershorit. A, në fund që shohet, atë kemi edhe 4-5 ditë kohë të shikojmë. Pse, ekziston mundësia që tjetë ndikimi i këtyre sërmeve? Kemi dy zëra në këtë fushë, pra. Kemi dy zëra. Institucioni thotë që mua nuk më shprej kur asgjë. E qartë. Dhe ne, realisht, unë jam gjithmonë nga krau institucionit, kam dëshirë që t'jemi nga krau institucionit dhe t'kemi besimit të institucionit. Ndërkohë, këto grupime kanë treguar që në kohën që thoni që shikoj se ne kemi marrë këto të dhëna, morën dhe fillon të publikonin më pas. Se qarkullojnë në fakt disa teza, se përse nuk janë publikuar derë më tani. Të shpresojmë, unë kam shumë shpresë, sepse pasaj kjo si përkthehet gjitha në një dëm shumë të madh, i cili pasaj zgjat me vite, nëse këto të dhëna janë në duart e personet të cilët nuk do t'i kenë këto të dhëna,
Dhe pastaj dhe me dëm goxha të madh monetar, pra që pa është tjeder. Një punë shumë e madhe që u bë për censin. Tani, nëse i referohemi rastit të fundit ku janë rreth 65.000 shtetas shqiptar të cilëve ju janë publikuar të dhënat, secili prej tyre me siguri ngre pyetjen se jo të gjithë kanë njohurit e thelluara. Çfarë rrezikoj un tani që dhënat e mia janë publikuar? Jo vetëm publikuar, por janë në dorë të një grupi që ka hakeruar sistemet shqiptare. Pa, më qartë. Shiko, të dhënat njëherë kanë një të dhënat në formë elektronike janë aseti i vetëm që sistemet kanë. Çfarë do thotë? Gjëja që një sistem ka brenda janë të dhënat. Dhe në çastin që ato nuk janë më aty ose preken nga personat pa autorizuar, ato humbasin atë që quhet integriteti i tyre dhe është aja në çastin e parë që marrim të shpjegojmë studentëve, është ditën e parë, orën e parë që shpjegojmë këto gjëra, pra është aja është integriteti një nga tre shtyllat mbajtëse pra të sigurisë së dhënave. Dhe është e qartë që në çastin këto të dhëna nuk janë më aty ku duhet të ishin, por janë në duar të personave të cilët janë të paautorizuar për këto, këto dhëna bëhen pastaj përdoren për një gamë shumë të madhe gjërash. Çfarë? Gjëra më e thjeshtë, nëse ne marrim të mirëqen dhe shpresoj që ti ashtu që të dhënat e vetme që ata kanë në dorë janë vetëm ato që ne shikojmë tek ai fajli, pra që kemi vetëm numrin personal, një numër të ID-s, emër mbiemër, datë lindje e kështu gjëra me radhë, sigurisht është dëm goxha i madh, duke mos parasysh faktin pra që mund të jenë edhe të dhënat biometrike, që pastaj dëmi do të ishte shumë herë më i madh, pra shenjat e gishtave kështu me radhë janë aty. Po. Pra shpresojmë që të jenë vetëm kaq, dhe në çastin që janë vetëm kaq, të dhënat në çastin që janë në duart e grupeve pra keqbërëse kriminale, ato kanë cilësinë e keqe që kopjohen shumë thjesht, shpërndahen shumë thjesht, shiten dhe blehen dhe vetëm kur humbasin vlerën fillojnë të shpërndahen kështu falas, merren dhe përdoren nga grupime të tjera të mëdha të cilët marrin dhe targetojnë popullatat pra me anë të këtyre dhënave. Është tjetër gjë në çastin që dikush tenton të të mashtrojë nëpërmjet internetit, duke mos ditur asgjë për ty, por vetëm duke pasur, po themi, një adresë emaili, dhe është tjetër gjë nëse ai ka të gjitha këto të dhëna dhe bile dhe të dhënat e familjarëve të tu. Ai ka goxha më tepër informacion, fillon të targeton, quhet zakonisht spear attack ose spear phishing, çfarë kur ti targeton dikë me shumë më tepër saktësi, pra nuk është se thjesht po lëshon një mesazh në popullat dhe po thua që nuk e di, besoj keni vënë këto vite të fundit kemi pasur rritje të këtyre lloj sulmeve, pra mesazhe të ndryshme që shpërndahen nëpër pajisje celulare, na vijnë nëpërmjet mediave sociale, mundohen që të mashtrojnë pra sidomos grupet të cilët janë më të brishta, zakonisht adoleshentët ose moshën e tretë, pra mundohen që t'i mashtrojnë me forma nga më të ndryshmet. Pra, këto të dhëna që janë aty, nuk janë të dhëna që me atë mund të bësh një gjë të llahtarshme, por do të kemi parasysh që grupimet e këtilla rrinë gjatë gjithë kohës dhe mbledhin të gjitha këto të dhëna që dalin kështu vazhdimisht, merren, katalogohen, përpunohen dhe përdoren pastaj për sulme nga më të ndryshme. Në fakt nuk kanë munguar rastet kur janë publikuar edhe të dhëna më sensitive se këto për cilat po flasim, madje edhe të zyrtarëve të lartë, pastaj të dhënat nga sistemi Teams. Pra duket se të paktën me atë që mund të kuptojmë me kaq informacione nuk është se është kaq i lehtë, nuk është kaq e thjeshtë. Dhe nuk është kaq si përfaqësor. Është goxha situatë komplikuar, është goxha e rëndë. Kemi dy aspekte në këtë moment. Një është ai aspekti teknik, pra se si ne mund t'i marrim dhe t'i bëjmë më të forta sistemet tona, t'i mbrojmë ato me mënyra nga më të ndryshmet. Mënyrat janë mënyra të njohura në gjithë botën, nuk është se i shpikim ne në Shqipëri, janë mënyra standarde, protokolle standarde, të cilat duhen marr, duhen ndjekur dhe duhen implementuar, duhen ndjekur. Dhe krau tjetër kemi edhe faktorin njerëj. Ne sot e kësaj dite kemi një, besoj keni dëgjuar një çështje e madhe e cila po diskutohet që nga gushti pra i 2023-shit, ku një ose disa persona pa autorizuar marrin një USB me vete dhe shkojnë dhe prekin një sistem goxha të rëndësishëm. Ajo që duhet kemi parasysh është që nuk bëhet fjalë dhe ajo që ngrihet zakonisht në media është pyetja çfarë kopjoi ai. Nuk ka të bëjë thjesht me faktin çfarë u kopjua. Të dhënat, ashtu siç po thoja çfarë, një nga shtyllat bazë kanë atë që quhet integriteti. Çfarë do thotë? Në çastin kur një sistem preket nga një person i paautorizuar, të gjitha dhënat aty brenda humbin legitimitetin e tyre. Çfarë do thotë? Nuk i përdor dot më në një çështje gjyqësore, nuk i përdor dot në një provë di kështu me radhë. Pra nuk dhe ne shikojmë që kemi akoma persona pjesëtar të institucioneve, të cilët bëjnë një gjë të tillë me arsyet e tyre, nuk ka shumë rëndësi kjo gjë. Por nga vetë fakti që ti shikon që arrihet deri diku, kupton që nuk kemi të bëjmë pra me një ndërgjegjësim
të atyre personave dhe të personave të tjerë që janë rrugëtyre. Po, vjen kjo edhe si pasoj e faktit se me gjithë këto situata, ende nuk ka përgjegjës, ende nuk ka masat mara, dhe kjo është një farë mënyre... Masat mara? Mund të themi që ka. E kisha fjallën më tepër për ndëshkimet mjaftueshme. Është shumë e rëndësishme që ne të ndryshojmë. Dhe kur them të ndryshojmë, jo të ndryshoj thjesht një person, jo të ndryshoj thjesht një institucion, po të ndryshoj një botë kuptimi për gjithë shëmi neve si shqiptarë, pra dhe, sepse ne jemi ata që bëjmë dhe institucionet, ne jemi ata që jemi dhe liqëvëndësit nesë, pra, që ne të kuptojmë që për një interes momental, i cili mund tjetë dhe thjesht një pagesë ose diçka, sepse këta persona që punojnë në këto institucione bëhen zakonisht pre dhe grupime të ndryshme i kontaktojnë, pra kundrejt shumave caktuara. Një dëm i këtij është një dëm shumë i madh, një dëm i cili nuk rikuperohet dot. Që do të thotë, duhet t'i kushtojmë shumë më tepër rëndësi. Sigurisht dhe fakti që ne nuk kemi një përgjegjës. Është shumë e vështirë në rastin e krimit kibernetik të vendosësh një përgjegjës. Peshon, ëh, se nuk është se peshon. Peshon shumë dhe kjo sjell pastaj dhe atë zinxhirin për ato personat mbrapa që vazhdojnë të sillen në të njëjtën mënyrë. Pra, ne kemi pasur, po t'i rikthehemi edhe një herë atyre sulmeve të 2022-shit, neve kemi pasur një disa sulme, të cilët kishin përdorur disa që ne quajmë pra vulnerabilitete, të cilat arritën që të ofronin, pra të ofronin mundësi këtyre grupimeve që të aksesonin. Në këtë moment, është e qartë që aty, jo një person, por një zinxhir i tërë nuk ka bërë detyrën e vetë. Dhe këta persona që nuk kanë bërë detyrën e vetë, nuk ka rëndësi se si dënohen, por duhet që të mbahet të merret përgjegjësia, sepse kjo pandyshueshmëria pastaj merret dhe trashëgohet vazhdimisht pagjithandej. Patjetër. Në fakt një rast i fundit ishte edhe një mesazh që shpërndau kryeministri, nuk e di nëse e keni ndjekur apo jo, por mesazhe të cilat u shpërndaheshin qytetarëve me qëllim përfitimin e vlerave monetare. E lexova pak. Atë është okay. Sigurisht kryeministri ka një akses goxha më të madh sesa mund të kenë persona të tjerë, pra dhe një mesazh nga ai lexohet nga shumë më tepër persona dhe ndoshta kjo është arsyeja pse ai ka zgjedhur që ta bëjë një publikim të tillë, sepse normalisht nuk është ka konsulent, ka qenë shqetësues, me sa duket, ka qenë shqetësues dhe ndoshta mund ta lidhim, pra së bashku mund kemi lidhje me këto rrjedhje të dhënave, sepse rrjedhja e dhënave automatikisht sjell rritje të sulmeve të këtij lloji. Dhe ne kemi pasur goxha sulme të këtilla, kemi pasur persona të cilët kanë rënë pre dhe vazhdojnë bien pre e sulmeve të këtilla, fatkeqësisht. Kemi një problematik tjetër këtu pastaj që me futjen e inteligjencës artificiale në këtë lojë të madhe dhe sulmet janë bërë shumë inteligjente dhe po bëhen gjithmonë më inteligjente. Megjithatë, në të gjitha rastet deri tani, me sa shikojmë dëmi më i madh është nga të dhënat që dalin në formën nga institucionet të caktuara. Dhe mendoj që duke pasur një organizim shumë të mirë, mund të bëhet shumë të tepër, se sa thjesht pra duke sensibilizuar popullatën, ne bëjmë për ditë, vazhdojmë dhe diskutojmë çdo ditë, të dhënat e madh njëherë për në dalin e institucionet. Zotit Demiri, falemderit për këtë bisedë që ndam së bashku dhe për gjitha këto informacionet vlefshme në fakt në situatat të tila. Falemderit juve për ftesën.